mesazhi i mbrëmshëm që zoti Berisha ka përcjell tek 6 kandidatët pjesëmarrës, por indirekt edhe tek zoti Ali Mehmeti, i cili e kishte ftesën për të marrë pjesë në këtë takim, ka qenë mobilizimi për protestën dhe qëllimi përcjell sa më shumë qytetar në bulevardin dëshmor të Kombit, duke filluar nga ora 15 dhe më pas deri orën kur do të zgjas protesta. Në orën 16 është parashikuar të nisë. Po, në orën 16, por kjo orë pak e është e zakon. Është e zakon për protestat e kohëve të fundit, në fakt, preferohet ky orari i pasdites dhe ditët e fundjavës për të pasur. Ditët e fundjavës e kuptoj, po ora 4 tani kur erthohet në orën 5, pak po, është ai skenari që ne pothuajse kemi parë në të gjitha protestat që organizonte Partia Demokratike, edhe kur drejtohej nga zoti Basha, që fillohet me grumbullimin e qytetarëve, më pas janë fjalimet e disa personave të përfaqësues të opozitës, dhe momenti kur bie muzgu dhe në një farë mënyre është pak më, nëse mund ta thoja, pak më vështirë për të dalluar numrin total të protestuesve, është koha ideale ku del dhe flet folsi kryesor që në këtë rast është zoti Berisha. Pra, si skenar, nuk dalon shumë, si nga protesta e datës 7 korrik, por edhe nga protestat e mparshme të opozitës. Më pas, se si mund të precipitoj, për mirë apo për keq, ne do të presim ditën e nesërme, duke shpresuar sigurisht që mos të ketë akte lume.